Rivendosja e shërbimit të ujit në 7 qytete do të shtyhet për një javë. Shërbimi i ujit për 7 komunitetet miqiganit juglindor përmëndohet edhe një javë shtes dhe nuk ka gjasat përfundoj dhe në fillim të shtatorit, të zyrtarët autoritetit të ujësilësit të liqenëve të mëdhenjë një konferencë për shtyp të martën. 7 komunitetet për qarqet e Oklandit, Makombit dhe St. Clair kam betur këshillimi për përdorimin e ujit të vluar, por shefja ekzekutive Suzanne Coffey tha se një inspektiv fillestar i rrjetit të ujësilësit 120 inch që u prisht me objektin e trajtimit të ujit të liqenit Yron në agjensin, zbuloi më shumë dëmë se sa pritej, nevojitet më shumë tuba për të rregulluar dëmin dhe është porositur, thanë zyrtarët. Afatikori i parimit është gjatur dhe një javë dhe rrjedha plot e ujit sanitar pritet të rikthehet në gjitha komunitetet e prekura më 3 shtator, tha Coffey. Tubi është porositur më njëherë pasi plasja u zbulua të shtunën, 45 fut tubi shtesë zëvendësues pritet të mbrit të martën në vijim dhe është aktualisht duke u prodhuar, thanë zyrtarët. Tubi i dëmtuar është planifikuar të hiqet të martën nga bazamenti. Në përgjigje të rrjetit të prishur të ujit, 23 komunitete u vendosën në urdhin për të përdorur ujin e vluar.